Bashiri do më ndihmoj tani në prezantimin e numrit radhës. Do kërcej tani me Lisa dhe partneri sa Ilir. Më jep një vlerësim kështu paraprak duke njohur energjinë e hyrjes tonë të re në kast, në formacion. Mirë se të vini. Skena është e juaja me Lisa që Michael Marshall. Mund ta prezantoj vetë me Lisa. Ti sot ishe shumë pak e lidhur me partnerin. 7 pik. 7 pik dhe për mua? Edhe për mua 7 pik. Nuk jam tip që të trembën. Por momentin që dal në sken, jam unë edhe pik. Le të themi që më pëlqen pak vetja në thojza. Jam unë spari, pastaj e vinë të tjerët. Dhe më thënë dhe mund gjykojnë tjerë që janë më profesionist. Me sa kam për gjatë javës, ishte video e më e klikuar. Që atë natë filluar e reagimet, pavarësisht si ishte shumë vonë. Dhe ka pas shumë reagime nga personazhe publik, shumë fjalë të bukura, një ndër ato dhe më thot creepy girl nga pjesa e flokëve, por se kush ta mbaj për vetë si fillim. Nuk e di për kaj këtë fjallë. Melisa dhe Rindi si shumë të nevrikosur janë. Ua, Melisa, si të kuq nuk kisha parë ndonjëherë. Mirje, mirë ndjesh? Mirë. Ke qenë një nga më të komentuarat dhe më të klikuarat nga performancat e javës kaluar. Një njoftim i rëndësishëm për publikun. Në faqen tonë të Instagramit Dance Albania Television Clan, mund të klikoni edhe të jepni një like për çiftin që pëlqeni më shumë. Keni të drejtë duke filluar nga sonte të votoni për performancën që ju ka pëlqyer më tepër. Më pak i votuari që do marrë më pak like, automatikisht do t'i bashkohet votimit të publikut në sallë dhe vet kastit që votojnë për njëri tjetrin. Prandaj ju lutem shkoni në faqen tonë Instagram dhe jepni një like atij që pëlqeni më tepër. Jemi në rregull? E tham në rregull. Kemi edhe një njoftim tjetër të rëndësishëm. Më në fund kemi hapur dhe faqen në TikTok për këtë program vallëzimi, sepse TikToku në fakt është nona e gjitha vallëzimeve. Ai ka lindur që njerëzit të vallëzojnë dhe të shpalosin gjithë protagonizmin e tyre në çdo formë kreative që ju vjen në mendje, kështu që ne nuk mund të mungonim aty. Prandaj në TikTok mund të shikoni të gjitha videot e këtij spektakli gjatë episodeve në vazhdim. Ilir, të zgënjeu për mbushje pritshmëritë, si të duk? Jo, kishte një dinamik, kishte një lloj interpretimi që justifikonte gjithë koreografinë. Nuk më pëlqejnë disa mënyra kur janë pauzat, që sikur ndërpritet, real nuk ka një rrjedhshmëri lëvizja. Po kjo ndoshta është e dur për sa i përket muzikës, edhe muzika kishte disa pauzat gjata. Gjithsesi, ajo që unë ju këshilloj, kur realizoni koreografinë, mundohuni që gjithmonë të ketë një vazhdimësi koreografia, lëvizja, mos ndërpritet dhe të tjetë si me episode. Rrjedhshmëri. Rrjedhshmëri, të ketë një loj fluiditeti ndryshe. Ta mbaroj një sekund. Më falj, se ka që je vesh kështu sot edhe se si kur mbaron fjallën, jo, si kur mbaron. Tjesht, Melisa është e pa diskutushme që ka një prirje
për të realizuar çdo lloj koreografie, deri tani besoja ka dalë mbar. Doja një pyetje të drejtoja, kemi këtu në ekranin e madh një fotografi, edhe doja të të pyese çfarë të lidh ty me këta katër persona, Melisa? Janë katër, janë katër njerëz në kërkim. Janë shpallur në kërkim Romeo Vesha, Yang Zerka, Majku dhe Dytoni. Mund ta dim çfarë të lidh ty me këta të katërt, për shembull, Alamet Djemsh të katër super personazhe. Mirë se vini në dancing tjetër. Jeni të mirëpritur. Si kanë këngëtar? Janë i përkasin shkollës time, që unë jam këtu të dancing dhe nuk do merrem me shkollën për momentin. Jo të gjithë, normalisht, pas keni rreth. Të gjithë pa janë të shkuara? Të gjithë në shkollë, më thonë. Jo të gjithë. Jo të gjithë, Michael. Po, disa mund të jenë dhe ardhmja, domethënë. Jo, jo, unë jam e tashmë për momentin. E tashmë kush është nga Erindi? Ky kuartet. Ilir Shaqiri. Ilir Shaqiri ti e tashmja? E Melisës? Jo, ky është i Emanuelës. Atë ka përballë, ai do është pjesë e jurist, flas tek pjesa profesioniste, kështu. Shpjegoj më vonë. Se ndodhi një incident. Po, bëje përkthimin anglisht. Erdhi pak Michael njëherë sigurt që të erdhi pak me vështirësi slow motion ajo që tha Melisa për tim duket. Jo, po shijoja këtë pijen që ishte super dhe po përpiqesha. Mirë. Ajo tha që ti je tashmja dhe ardhmja kush ishte? Do e shohim. Do e shohim. Akoma s'kam gjetur. Shumë duket sikur po mediton. Duket sikur mediton se në meditim është kuptimi që ti jemi tani dhe këtu. Dhe tani dhe këtu, unë pash që muzika nuk ju ndihmoi, ishte si një vazhdim kontemporan, i sforcuar, duke sikur do fillonte gjithmonë, sikur po fillonte, po flas nga këndvështrimi i një muzikanti profesionist. Megjithatë, mund ta përmbledh në një fjalë, ishte si një balet Kamasutra. Kamasutra. Kamasutra dance, Kamasutra dance. Dëgjoj, po mendoj nga këto netë tematike që bëjmë, ne pse mos bëjmë një Kamasutra episod? Faleminderit, Michael. Do t'ja kesh shumë identi, do t'ish profesionist në këtë pjesë. O, Michael, do t'a bëjmë Kamasutra dance vetëm që ofse ti do na e demonstrosh këtu. Arti e Kamasutrës. Jo, po në mënyrë artistike, duke kërcyer, kuptohet. E kuptoj, po atë kërcim Eloz e kërcej vetëm në shtëpi. Ke më shumë eksperiencë. E ka dhe, jo, e di pse e kërcej në shtëpi, se e ka gruan balerin. E ka patur balerin. Fat i madh në jetë. Është balerin profesioniste. Urdhëroni. Tani kjo është një nga zhanret që më pëlqen më shumë dhe do doja të bëja një listë kaq të gjatë të vërejtjeve, por kritika të mira për të përmirësuar. Son të u tha pjesa teknike, jam dakord me Lirin, interpretimi ishte, gjendja ishte, por nuk ishte super performancë për mua. Unë mendoj që ti mund bësh shumë më shumë. Lërsimi Klaudias. 6 pik. Voton Ermali. Për Kamasutrën, 7 pik. Voton Iliri. 6 pik. Mesatarja juaj është 6.3 pik. Faleminderit Melisës dhe Erindit për atmosferën.